Në mua më duket më kati madhë, dhe më dhe në gjithë gratë këtë janë të dopta. Atere, unë do ju prezentoj të dyve dhe njerë, Indrit Çela, mirë mbroa, mirë së gardur. Dhe Altë Rotani, mirë mbroa, mirë së gardur. Do ma tregoni se cili historinë tuaj, si ka lindur pasioni në kuzhinën? Ta nisim bashkë? Po, pasioni, më ndoj se lindë gjithmonë nga prindrit. Ja, si keni, pa babin edhe... Kur je vogël që shikon nënën, kur gatuan ato, se në Shqipëri, të paktën, nëna tona, dikur, gatuanin që më pesë mëngjesit duke për drekën. E para ishte hall i madhë që do gjeje gjëra. Po, e dyta ishte hall që do shkoje në punë, duhet i lije gati se vinin fëmijët nga shkolla për para. Tani ne po e themi për pasion, po atëherë ishte hall, nuk ishte kaq realist. Por ato aromat... Po të dielave përpiqeshin të bënin një gjë më me... Po, kështë e vërtet. Po ato aromat gjithsesi ndikojnë. Më falë vetë një sekundë, mi gjeni pak ato filmimet me tavat me patate, me kemi përdorë shpesh, po të bukre janë. Mi gjeni pak, po, edhe? Dhe gjithësi ndikojnë dhe aromat, edhe pse je i vogël, dhe je afrosh aty pranë duke nga kurioziteti duke parë që gatuajnë. Po. Por deri momentin që bësh një shef kuzhine, mas shumë kohë që ikën në emigrim, sepse realisht unë aty e ka marë eksperiencën time, bazën Itali gjithmonë, por pjesën tjetë edhe në për botë. Po si e more në Itali? Fillimisht që tam për punë, sepse puna me thjesht do gjesh Itali do të lash pjatat. Pra ndaj e ketë siguruar për çdo imigrant që shkon në Itali. Pastaj gradualisht... Çdo shef i madh në botë me stadium me...